Në rrjetet sociale, sot mund të gjesh gjithçka që kërkon, që nga pazari i përditshëm i shtëpisë, blerja e rrobave, aksesorëve, makinave, drogave, gjetja e vrasësve me pagesë, prostitutave dhe zhigolove e deri tek prishja e magjisë dhe nxjerrja e xhindeve. Sepse magjia sot është përhapur shumë, sidomos tek të rinj që kanë shejtanin në trup. Dhe për këtë ka menduar ky 29 vjeçar nga Shkupi, i cili ka bërë një përzierje interesante mes teologjisë dhe mjekësisë. Pra duke marrë një kohësisht dy tituj, ato të hoxhës dhe të mjekut. Për të ushtruar këtë profesion të ri të hoxh mjekut apo mjek hoxhës, ai ka zgjedhur një emër të veçantë, Rukje, një lloj lutje që lexohet për të larguar xhindet. Dhe me këtë emër ka hapur edhe profilin në Instagram, nga ku po shkon pacientët e dëshpëruar, të cilët kërkojnë shërim te ky personazh interesant. Nga sa shihet në postimet që bën, personat e dëshpëruar që i drejtohen këtij pseudohoxhe janë të shumtë. Dhe për këtë shërbim të çmuar dhe tepër profesional, ai kërkon 100 euro për një seancë. Për një të këndume më sakt. Për pagesën të ma shpjegosh. Po, 100 euro kam e të kushtu më, ta dish. Kjo në fakt është më e pakta, sepse më vonë do të mësojmë edhe çmimet e tjera. Më përpara, le të kuptojmë se si operon pseudohoxha ynë. Po sa ditë 100 euro të kushton rrugja, më kupton? Po. Nëse je në terapi apo diçka tjetër, ajo është plus, atë dush më atë më shërbim. Okej. Okay. Mjek hoxha na lë takim në Prishtinë dhe ne nuk kemi si ta humbim një rast të tillë për të hequr xhindet që na kanë pushtuar gjithë trupin. Prandaj, nisemi më një herë. Dhe pasi kemi siguruar banesën ku do të takohemi me shpëtimtarin ton, marrim masat që të dokumentojmë çdo detaj të performancës së tij. Dhe më në fund, ja ku kam bërritur, armiku më i madh i xhindëve, zhdukësi i magjisë, fituesi i të gjitha betejave dhe shpëtimtari i qindra jetëve në të gjithë trevat shqiptare. Po do mora. Në e që këtë si shami i për sotor. Kësë dhe diçka mjekësore, apo është diçka që është me fen që ti prezentoj? Mjekësore e medicina islame. Dhe më thonë, kjo është medicin i, dhe më thonë, për islam, i fejes, më kuptonë. Për shemë në kjo punë, kur ti djallë dhe shajtanin dhe kimi mbjullë si, për në kamë të këndu Kur'an, rukje. Kime po vetë ara alko në qysh. Për si ti mbjullë si, të në një Mjafton që të mbyllim sytë dhe mjeshtri ynë të heq gjithë të koqijat që kanë hyrë në trup. Bashk me xhindët. Problemi vetëm është se ai ende nuk e di se për çfarë sëmundje e flitet. Po, a nuk është nevojshëm të tregoj si fillim çfarë problemi po, ka fikse? Ne jemi ta lutim të ndihmë kokë. Po, kam të ndihmë kokë gjatë kohës. Ka probleme, më duket sikur më mbysin në gjumë, nuk mbushën dot me frymë. Edhe më ndodh ja zakonisht shumë shpesh. Okay. Vazhdo më. Hoxh mjeku duket se nuk e ka shumë mendjen se për çfarë flitet. Megjithatë, si një profesionist i pagabueshëm, hidhet më një herë në aksion. Bismillahirrahmanirrahim. A ka mundësi veç shtyrën me nxjerr motor? E, që është shumë mirë. Khatem Allahu ala kulubihim, yuallimuna an-nasa as-sihr, yuallimuna an-nasa as-sihr, yuallimuna an-nasa as-sihr. Yuallimuna an-nasa as-sihr. Qelisir, ai për argun e sen? Madra. Par argun e sen? Jo. Kur këndoj? Jo. Ok, qelisir. Pasi bëri scroll në telefon dërsa këndonte, pasi u shtriq dhe mori një sy gjum, fenomeni nga Shkupi nuk arriti të hiqte xhindet me herën e parë. Por aksioni vazhdon. Fil ardi wa mas, ma hua shifa. O, shefi, jam smurën. Lëri videot e Instagramit. Ma hua shifa, ma hua shifa, ja alamin. La kuvata illa billah, li edhu kull adhab. Nuk po e marr
marrin vesh nëse ka ardhur në Prishtinë të punoj apo të marr një sy gjum. Ndoshta është edhe fajim që nuk po reagoj. Dhalimina illa khasara, wa la yazidu dhalimina illa khasara, wa la yazidu dhalimina illa khasara. A të ratë sobi shka këllia? Motër, a jepa? Pa. Shira mu? Shira mu? A të ratë sobi këllia dhe shka? Të ka që përspondova si qa. Jo, se më të sikur mësme në kosa s'ni sen. Dishka ljumë këti, dishka po të shënë në barë? Jo, jo. Se, ha? Jo. Bismillah. Shumë e forë nga gjia. Sa, sa, të kratë e nësëmë. Bëllësi. Të një sërë pak më të salë vëhejë, të këmë kërëjë. Bismillahirrahmanirrahim. وحفظا من كل شيطان ماردا وحفظا من كل شيطان ماردا أبو تمير المن؟ يا تمام أدرس كي problem بعدي فارة هيك أصلا أو سأي كي شو مدنية ترى ده نو باراشيتا ترى أصلا دود ما تي بروك يمر بروك هنوي بيتا من القرآن نا تستين يريون أكام أجي أبو سكا بيتا من كندي القرآن بروك ريني هاد شبيك Po, rishës nuk testojmë në magjia pa lejnë e Zotis mundet me një frukë. Situata duket e pashpres dhe doktor Hoxha duket thuaj se i dorzuar, por këtu diçka i ndriçohet. A i lidi këshu me fejnë musliman, pa që për zullar, e kam pa obligim me dvejtë. Ka rrasë e kam shedit magjia, në këpëton. Do është ta edhe pa nevoj ma tepër për rrugë e dërsa të aktivizohet. Nëse dhe një hajde një apet, unë kërgjohë në punë e kam për. Unë jam për mi intimu njështë, nuk jam unë për mi shka për njështë. Jo, nëse dojni, hajtë edhe më të rëni, e kam atë mikrofonin e madhë, vetëm që ajo mund me, ajo ka zonë e shumë. Sepse gjindët nuk ikin me zotë ullët. Ju duhet për ti tur fort! A je martu me faqet pejti, jo, shumë? Jo. Ki problem me martesi që shka? Jo. Shemë lidhje me fati? Ah, shumë po. A do konë pun? Ah, shumë herë. Shumë herë, a? Dhe kjo Bëhet puna për martezi, shka edhe blokohet, ha? Pa. Sa vjet i ki? 23. A, e re i koka. Unë e 29. E ri që nga rrët. A, unë i ri, pa. Pas një pauze njohjeje, pse Udo Hoxha nuk humbet shumë kohë dhe i rikthehet me një herë punës. A, po fillet, Mishala, si e pa temre? I zahur. A, i zahur. A, mënda më leftura se më dhejmë më mja, po do? Jo, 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 mëse më left i dhe, e kam së dhimin që të të shofë që shpa e gona, po ton. A, e se jo vë të njëlo, a, mu e shifa, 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 hum wa ja'u bi sihrin adhim, saharu ayyuna an-nas wa starhabuhum. Felisi, a je këto? Reagovesh, ja? Dhe tani, pak vëmendje, sepse Pseudo Hoxha nga një moment në tjetrin bëhet pseudo prift egzorcist, i cili kërkon të largoj djalin nga ky trup i pushtuar. Smeta. A dento? Po. Dhe? Po. Ha? Po. Ta u shqip, po s'ka më nështas. U kam shqip, po odi. Shqas. Po, vjetë dhe kokra shumë. Po. Më të shkune gjerës për vede, herë. Edhe ti, ha? Po, kur do. Me magji, me ushqimje pas kënda. Të me thonë shqaq këtë dhivje kohë këti, ja? Po, edhe parë. Pa da ishka për atë. Po, në në shkjeti i të alet që të thamë, po. Dhe pas imbetet vetëm me shoqëruesin ton, i tregon ati të vërtetën e të mërshme. Si duke të kesh gjenja, no? Shumë. Shku kesh. Gjinin e ka e krejnet shumë. Gjinin e ka e krejnet shumë. E ka e gjinë krejnet shumë. Me që gjindi që sa po është faqur, është kaq kreneq, është e nevojshme që seancat e tjera të rukjes të bëhen në shkup. A mundë një marrë masë qëni? Të mundë marrë. E po të puna magjis nuk mundët mu dikton një njëra. E ka shumë vjetër edhe sotar aqit përst. Ju pa tjetër të unë i marrë masë qëni, me shkua atje një 7 dit. Më shkë një apet në Tiranë, kini mu lodhë shumë. E di shangë avër e kini masë qëni. Por nuk kam baruar këtu, sepse? Edhe ti ki problem të adish. Ndjerësove shumë, po. Edhe më tepër se mund të familë. Masu e kena të gjithë si problem? Po.
Unë e thamë ka probleme me jetin në Kosovë. Pse basi Kosovës nuk ka internet e? Qa tha kjo qa tha? Unë e thamë ka probleme me jetin në Kosovë. Pse basi Kosovës nuk ka internet e? Duket se gjindet i ga holgja. Dhe me nejtë në lorë në nga që një sona shko të tarifë dhe të 7 dit. Po, dhere 25 minuta, 50 euro. Një rukë. 50 euro. Ajo, një rukë. Pas taj duhet të terapia, mbit 14 produkte në rejna. Që du t'ja porosit na, ato janë kundër maqvis që janë me t'hamënë. Se po është kam tha barë ki këria, tu e po atë. Pa që a jeshtë qitë e pote? Jo, po. A vole? Mashallah. Ja të dorë, shashallah. Po si janë të produkte që janë bimore janë? Bimore janë, po, natyra, me vajra, me mjalta, me sesene. Janë prodhimi i Saudis edhe janë shumë pak prejme që dënë Macedonije. Për këtë motën kushtën 350 euro. Totali sa shkëndë? Mendim jam 7 ditë të mi voru kështë. 50 i vjen 350? Po, edhe 350, 700, para përsesh. 700 euro bashkë me ato? Po. Pra, rreth 700 euro në kokë, për persona me probleme të shëndetit mendor. Të cilët ky sharlatan i mashtron duke u hequr si mjek. Alhamdulillah, falenderoj Zotin që kokat e magjia problemin. Kjo është rrugë, jam i qartë. Mendova se janë të ndesën depresion. Loko. Po. 100 euro. Pa i ka të drejt me se gjitha që të ndodhë që duhet ma shumë, po... Shme, po ka që kishë nga të gati do të gjithë se rëgullon dhe ashtë të dita, po, në të tjeve vete vrejta, po. Bëri më shumë punë se sa e paguam, pra ndaj, për para se të nga kërkoj lek të tjera, bëj mirë t'i japim fund. Që që pa temi se e një mërë dramë në kësë? Izarë. Izarë, ngo mu shkot tamë. Jetë akord me shkën Macedonin 7 ditë me... A e që duhet të më nëshë që thishë asë jaftore? Qka, më falë, qka? Êshtë... Për të më treguar pak më shumë, se si merë një lek njerëzve, të cilët kanë halle, të cilët kanë sëmundje, dhe ju i përdoni duke ju marrë lek në dijenin time, të lexosh me Kur'an dhe të bësh rukje, në asnjë moment nuk mund t'i marrësh para personit që ke përballë, ndërsa ti ke një çmim të caktuar për çdo gjë që bën. Pse është me çmim të lexosh Kur'an? Tregom ti mu, ata kam obligim unë marr pjesë me çelimin në Kosovë? Po njerëzit ju a kanë obligim që eqin ndoshta dorë nga metodat e tyre mjekësore për të pasur një shërim dhe vinë përplasen tek ju me mashtrimet që ju bëni? Mashtrim që kjo është? Ti më në kërejt mu, jo në ti. Ti më kënë gënjë. Unë të kam gënjërë ti. Tani ti mendon se unë jam me xhin në këto momente? Jo. Pa isha para 2 minutash, a kisha nevojë për mjekim të rënd? A kisha nevojë për 700 euro mjekim për të ardhur në Maqedoni për të bërë rukje? Si u shërova tani? Kalofsi. A lejon Kurani dhe freja që të marrësh para? Po, lejon. Lejon. Sa e sigurt jeni për këtë? 100%. Kurani, ndoshta ti mund të ketë, ti mund të merresh me fe në asnjë lloj qëllimi dhe sidomos në rukje dhe ju ku supozoni që shëroni njerëzit që vuajnë nga sëmundje të ndryshme dhe kanë probleme shëndetësore dhe kanë halle nga më të mëdhajat dhe vinë duke gjetur një fije shpresë për të pasur shërim në asnjë moment. Çfarë? Ti a janë shumë para çto? Pse sa janë? Janë pak për ju. Për Maqedoninë më. Këto para ju duken pak. Ju për çfarë i merrni këto para? Ju këto para i merrni për që supozohet që shëroni njerëzit. Momentin që ju nuk i shëroni sepse gjitha kjo që bëni ju është mashtrim. Kalofshi mirë. Të lutem. Po ditë gjykimit çka keni bëjë. Po ditë gjykimit çka keni bëjë. I pari që do dënoheni jeni ju, që merrni para personave për t'i shëruar ato. Për çfarë i morët ato para? 100 euro. Që se unë do kisha një magji akoma më të madhe sa ajo, ju atëherë do më merrni akoma më shumë para. Apo jo? I bie që në momentin që ti kërkon akoma më shumë para, nuk ishim për rrugë sepse do vija unë Maqedoni apo jo? Po. Një përgjigje sepse jepi një përgjigje të gjithë personave, të cilëve ju i keni marr lekë. Keni përfituar nga besimi i tyre, keni përfituar nga ndjenja e mirë që ato kanë pasur kur nuk kanë gjetur asnjë shpresë dhe kanë ardhur tek ju. Por, po ta mësoj unë, një personi që keni 5 vite që merreni me fe, thatë, në Kur'an nuk merret para. Për çfarë juaj? Dhe në fe i zaurat. Ukri. Ukri. Nuk ka qenë me bërë rukje të kjo, apo? Po. Edhe kishë pas diçka problem me një kamerë, diçka një qëzim. Po. A mund të dina arsynën që 10 minutë më të jam shumë e shqetësume dhe mund gjenë shumë gjëna që ka erë të shpje dhe ka pi qëtësuse, por mu qëtësus ka kup që mës bere që i keq i njërëve, nuk është kjo e drejtë. Si dhe qëtësusa dhe nuk i kënduat rukja? Po ishte shumë keq, ishte. Po, edhe pacientët që vinë të kjo janë shumë keq të cilët.
Unë e bëna gjitha qëllë një qosh kurse ndërume, dhe kurset unë nuk i kam shumë. Tani një pyetje kam unë. Është hoç apo nuk është hoç? Dhe ma garanton do... Unë ta garantoj që është student i fejt islame dhe kjetë ta garantoj me gjithu, me qka bushti. E kom paracit, rastin në polici, të lutem në qizimet bisejtën e kam kreti të ashtë në qizume. Shumë bukur. Ok. Edhe nesër sishni, bal për bal, unë e ti me policinë a qeverisme. Të mirë pres, të mirë pres e dashë, shumë mirë arsë. Ja që situata, pas ka qenë më e rëndë se e menduam.